e humor vendim. Ke gjithë këtë kohë, endesh, përpiqesh, nuk po di ku po shkon. Një orientim, një pasqyrim, një punë e bukur, apo një mendim i mirë? E vendim, ngelen errësirë, dielli të do, po ti se kupton. Rend pas kotësirash, himnesh, alavdirash. Koltukët që ndrohen mes monotonirash, njerës që ikin, çdo ditë më shumë, tokat braktisin dhe shkojnë por si lumë. O burrat i ikim nga Shqipëria, të shkojmë diku tjetër të bëjmë pasurira, të jetojmë më mirë, të shkollojmë fëmit, ta lem tokën më, ti lëm pasurit. Eh, moj Shqipëri, pesimiste jam, jam të gjoksi ytë dhe se braktis vatan, këtu dua të vdes, të ngelem brishtësisht, të bëhem grimca jote, më shpresë kaltërsis. Eh, mor vendim, kur vallë do të kuptojmë se qiejt edhe tokat kudo që ngan, njësoj?